Oda ekonomike amerikane ka kërkuar nga qeveria e Kosovës që të rishqyrtojë masat që kufizojnë importet nga Serbia. Sipas kësaj ode, këto masa pengojnë interesat komerciale ndërkombëtare përmes kufizimit të qarkullimit të mallrave nga markat e njohura botërore. Sipas të dhënave zyrtare të shqyrtuara nga kjo ode, importet nga kompanitë me pronësi të konsiderueshme amerikane rënë mbi 39% krahasuar me vitin 2022. Marrëdhëniet e mira fqinësore janë parakusht kryesor për integrimin euroatlantik të Kosovës. Masat aktuale për fatkeq janë në kundërshtim me thirrjet e aleat për fatkeq, janë në kundërshtim me thirrjet e aleat për marrëdhënie harmonike rajonale, të cilat bëjnë thirrje për marrëdhënie harmonike fekson se normalizimi ekonomik ndërmjet amerikane, fekson se normalizimi interesat bilaterale, është një strategji ka përcen interesat bilaterale, është një strategji thelbësore për çimentimin e stabilitetit rajonal për të quar për para ambicjet e integrimit evropian. Por përkundër kësaj njohës të ekonomistë vlerësojnë se këto masa duhet të vazhdojnë ende pavarësisht që të njëjtë këto masa në situatës në veri, këto masa janë të nevojshme. Masat e vendosura nga Republika e Kosovës për modrat nga që vinë nga teritori i Serbisë në Kosovë duhet të vazhdojnë ende, si rezultati agresionit të jashtëzakonshëm të shtetit serb ndaj Kosovës, si që qenë edhe trazirat e fundit apo ngjarjet e fundit në veri të vendit, pastaj kidnapimi i policëve kosovare në territorin e shtetit. Njohës të tjerë të ekonomistë thonë se masat e qeverisë që janë marrë për arsye politike duhet të shqyrtohen pasi që produktet që vinë nga importi me Serbinë nuk po zëvendësohen nga produktet vendore. Për këtë ata kanë kërkuar nga ekzekutivi që të bashkërendohet me ndërkombëtarët. Në Serbi ka shumë kompani të me pronësi amerikane apo edhe të shteteve ndryshme të Evropës, të cilat janë të ndikuar nga kjo mosë, jo domosdoshmërisht zëvendësimet të cilat bëhen në tregun e Kosovës do të bëhen me produkte nga këto shtete. Prandaj mosat e qeverisë, të cilat janë marrë për arsye politike, nuk kanë ndonjë bazë ekonomike dhe qeveria do duhet të ishte më bashkëpunuese edhe me ambasadat këtu. Ndryshe vendosja e masave kufizuese për importet nga Serbia, qeveria e Kosovës i ka vendosur në qershor të këtij viti, pasi autoritetet serbe kishin kidnapuar 3 zyrtar policor brenda kufirit kosovar.